Mendon se mund të shfrytëzoj këtë situatë, duhet thënë në fakt shumë të ndryshme të këtij viti të Kosovës me liberalizimin e vizave, me avancimin në strukturat e NATO-s, në Këshillin e Evropës, por me atë çfarë kanë paralajmëruar të paktën që do të ndodhë edhe në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, rezolutën kundër Serbisë, që Serbia të shpallë atë projektin që po bluan prej kohësh të botës serbe në takimin e paralajmëruar të 5 majit me serb nga i gjithë rajoni. Po, takimi paralajmëruar me 4 dhe 5 maj me përfaqësuesit e serbëve nga gjithë rajoni, pikrisht në njërën prej datave theksuara të kalendarit ortodoks, është fjala për ditën e Shëngjergjit që ata e festojnë në mënyrën më të veçantë. Fletë se projekti i bota sërbe tashmë po ecë drejt realizimit të saj. Mundet që këtë projekt në përmasat që do të dëmtonin, sidomos malin e zi dhe Kosovës, të parandalohet me veprime diplomatike të matura, por edhe me veprime në fushën e sigurisë. Në rrasë se dhe të shpalet si shtetë genocid zëllut veçan të OKB-së Serbia në gjatë prillit, sigurisht që këj projekt dhe të dëmtohë i rëndë. Po me gjithat, fakti që lufta është theluar në Ukrajinë dhe lavjersi i suksesit po anon nga Rusia, e trimron jashtëzakonisht shumë ekipin e drejtuesve të Serbisë, këtë ekip aktual, që mos humbas kohë dhe të ecë drejt realizimit të projektit bota serbe, qoftë edhe me anshlusin e Republikës Srpske. Kjo është edhe arsyeja pse kohët e fundit në institucionet me peshë, si që ishte edhe ky i para dy javësh në Institutin për Studime Balkanike dhe të lindjes së mesme me Selina Ljubljan për Slovenisë, është publikuar nga një prej personaliteteve të njohura të kishës katolike kroate në Bosnë, një analizë e thukët me propozim konkret, modeli zviceran për rish organizimin e Bosnës, sepse dejtoni nuk e ka paqësuar as Bosnjën dhe as Balkanin. Rishikimi ti tash është i domosdoshëm. Por jo rishikimi si pas shijeve të shovinizmit serb, por rishikimi si pas mundësive hapjes që garantojnë hapjen e perspektivës së mbijetesës së Bosnjës, si pas pak a shumë modelit kantoneve zviceran, që do të thotë organizimit të kantoneve, janë në këtë analizë ishin para parë nga tri kantone për që të tri entitetet etnike atje, për kroatët, serbët dhe bosnjakët, me Sarajevën kryeqendër. Në rast se do të ecet në këtë drejtim, sigurisht që Serbia do të detyrohet pastaj të rishikoj edhe strategjinë vetë. E kuptoj. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Lutem, miru pafshim.